Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Hakia Abazi është marrë në pyetje sot nga prokuroria speciale lidhur me deklaratën e tij për rastin e Astrid Deharit. Këtë ka konfirmuar vetë Abazi kur deklaroi se sot do të jetë në prokurori, por për më shumë detaje se çfarë ka ndodhur gjatë marrjes në pyetje të Hakia Abazi, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Kosov Gjoci. Kosov, përshëndetje. Atëherë është paraqitur zoti Abazi, është marrë në pyetje, ka përfunduar, çfarë ka ndodhur? Po, Esmeralda, si që është e para parë, zoti Abazi është paraqitur në prokurorinë speciale këtu në ndërtesën mbrapa meje, rreth orës pak para orës 10 në vërtet, dhe diku rreth orës 10 ka filluar edhe intervistimi i tij, ashtu siç ishte para parë edhe nga ana e prokurorit të rastit. Marrja në pyetje zoti Abazi ka zgjatur pak më shumë se një orë. Dhe pas kësaj procedure, zoti Abazi ka dalë para media, por ka qenë i shkurt. Ai nuk ka pranuar normalisht që t'jap detaje për atë se çfarë ka folur gjatë intervistimit. Megjithatë ka thënë se gjithçka që ka pasur, duke përfshi edhe dëshmitë dhe incizimet apo audio incizimet që ai thot dhe pati thënë edhe te konferenca e kaluar se i posedon, ja ka kaluar prokurorisë dhe prokurorit të rastit që është duke u marrë me çështjen e zhdukjes së mostrave të Astrid Deharit dhe gjithçka që ka pasur në posedim, qoftë dëshmi, qoftë deklarata e tij, ai thot se i ka dhënë aty. Dhe pra, se ka pasur sipas tij ato video incizime që thoshte ekzistojnë dhe janë dorëzuar, sepse u aludua shumë nëse janë është presion. Nëse kemi parasysh në mënyrën se si e pyetën mediat, domethënë për direkt, po them konkretisht për faktin se çfarë ka ndodhur me audio incizimin që ai ka thënë se i posedon, ai thjesht ka përsëritur, po them deklaratë, duke thënë se gjithçka që ka pasur, që nën kupton përfshi edhe këto audio incizime, i ka dorëzuar tek prokuroria, ndërkohë që përsëri ka hedhur fajin tek lideri i vetëvendosjes, këtë rast kryeministi, po edhe partia që gjithë kjo ka bërë që ai të shkarkuat nga posti që ka mbajtur në Parlamentin e Kosovës. Ndërkohë, rreth këtij rasti, po them, është prononcuar edhe avokati i familjes Dehari, zoti Tom Gashi, i cili ditë më parë kishte kërkuar se të jetë prezent gjatë intervistimit të zotit Abazi, megjithatë prokurori rastit nuk ka lejuar që zoti Gashi të jetë prezent, pra ishte mohuar e drejta për të qenë aty ose më mirë të themi nuk është lejuar që të jetë pjesë e këti intervistimi, edhe pse si pas zotit Gashi kjo nuk është një vendimi drejt, pasi si pas tia i ka pasur pyetje mbi cilat dëshmia, po thema pa ato që farë ka thënë, zotit Abazi edhe në publik dhe duaj që të shoshitën shenë mirë. Për këtë qështje sot dhe deklaruar më në fund edhe kryeministri i Kosovës Esmeralda, a i thjesht i ka quajtur të pavërteta dhe të paqena gjitha këto që farë zotit Abazi ka thënë, duke mës potencuar shumë rastin Deharit apo atë çfarë ka akuzuar ai në drejtim të vetëvendosjes si parti që e ka mbytur demokracinë e brendshme dhe të tjera, thjesht është fokusuar te kjo pjesa se sipas tij vetëvendosja është partia më demokratike dhe më e hapur në Kosovë dhe se nuk merret me deklaratat publike të askujt që mund të jenë të gënjeshtra, të pavërteta, të paqëndra dhe thjesht nuk ka dashur që të vazhdoj me tutje për këtë. Pritet të pyetet edhe zoti Kurti nga prokuroria? Po tani, qëndrimi i prokurorisë ka qenë që do të ketë intervistim për të gjithë ata që janë apostrofuar nga zoti Abazi. Ne kemi pasur një komunikim me zotin Albelin Agjiu, ministrin e drejtësisë, që është ditën kur zoti Abazi deklaroi ose pati konferencë dhe foli për këto çështje. Zonja Agjiu pati treguar që atëherë që është intervistuar kohë më parë nga prokuroria speciale për rastin Deharit dhe po ashtu është e gatshme që të shkojë përsëri nëse është e nevojshme, ndërkohë që ajo sipas saj, me që edhe zoti Kurti realisht sot ka thënë se përgjigjen kryesore të këtyra akuzave ka dhënë vetë zonja Agjiu, ajo ka thënë se pavarësisht faktit që nuk ka ndonjë ndërlidhje asfare ndërmjet rastit Deharit dhe kryeministrit, ajo ka thënë se çdo herë janë të gatshëm të përgjigjen drejtësisë nëse ata ftohen për çfarëdo arsye. E kuptoj. Mirë, faleminderit, Kosovë.